Mirë, lidhemi me kolegen Alkjeta Shaba për mësuar më shumë për zhvillimet nga SPAKU. Alkjeta, përshëndes, çfarë ka ndodhur në strukturën e posaçme antikorrupsion ditën e sotme? Atëherë, të përshëndes, Gjoj, në fakt ka padur një zhvillim sa i përket dosjes në ngarkim të Amarildo Nikollit, e cila është dosje që në fakt në ka kaluar për gjykim. Amarildo Nikolli, siç dihet, është një nga të penduarit e drejtësisë ndaj të cilët organi i akuzës kanë ngritur pikërisht akuzën e armëmbajtjes pa leje, ndërsa hetimet e prokurisë posaçme antikorrupsion kanë zbuluar, po themi, në një farë mënyre, por po themi mbështetur edhe në deklarimet që ka dhënë pikërisht Amarildo Nikolli si person që ka statusin i penduar i drejtësisë, kanë zbuluar pikërisht ngjarjen që do të shënojë në Vlorë disa kohë më parë, ku Amarildo Nikolli në bashkëpunim me tre persona të tjerë kishin organizuar vrasjen e dy personave në atë që quhet në vendin që quhet Uji i Ftohtë, pikërisht vrasjen e Ines Hajrullasi edhe të Ervis Matodashaj, një ngjarje në fakt për të cilën nuk ndodhi pasi u parandalua nga policia. Kjo ngjarje, po themi, ishte organizuar pikërisht nga Leonard Luzi, ku i fundi kishte kërkuar që Amarildo Nikolli të ishte ekzekutori këtyre dy personave, ndërkohë që Amarildo Nikolli kërkoi ndihmën e dy personave, konkretisht të Muarem Koroveshit si dhe të Erio Zeinos për planifikimin e vrasjes së pikërisht të Amarildo pikërisht për vrasjen e Amarildo Nikollit. Pra ka qenë pikërisht siç thash një hetim i cili është kryer nga prokurisë posaçme antikorrupsion, ka korrupsion që ka çuar në zbardhjen, po themi, të kësaj ngjarje në nga hetimet po ashtu që ka kryer prokuria posaçme antikorrupsion, siç thash, edhe nga dëshmia që ka dhënë vetë Amarildo Nikolli, kjo vrasje do të kryhej pikërisht për po themi për lërat e fatit, pra për të marrë kontrollin e lërave të fatit, ndërkohë që armët, po themi, apo materialet tjera do të kryhe, do të përdoreshin për të kryer ekzekutimin e Ines Hajrullah dhe të Matodashaj ishin në banesën e Amarildo Nikolli, të cilat u zbuluan më vonë nga ana e policisë, ndërkohë që siç thash në kryet e herës, ky atentat nuk u krye, pra nuk u realizua, po themi, për shkak se konkretisht në datën 7 gusht të vitit 2023, policia në lagjen Uji i Ftohtë në qytetin e Vlorës bërit mundur arrestimin e Amarildo Nikollit, i cili në fakt u kap në flagrancë, po themi, me një armë zjarri me vete, një armë zjarri të llojit Beretta me silenciator, me karikator të mbushur dhe me një sër materialesh të tjera të cilat do të përdoreshin në këtë ngjarje, ku dhe Amarildo deklaroi më vonë që armën me një silenciator do ta përdorte për vrasjen e dy personave, për Ines Hajrullaz dhe të Matodashaj, pikërisht me urdhër, po themi, të dhënë nga Leonard Luzi. Siç e thash, edhe Amarildo Nikolli është një nga persona tashmë që ka statusin i penduar i drejtësisë, që ka rrëfyer, po themi, këtë ngjarje, por edhe ngjarje të tjera të cilat janë të vleshme, po themi, apo do t'i shërbejnë prokurisë posaçme antikorrupsion për zbardhjen e ngjarjeve të tjera të llojit kriminale, jo vetëm. Nga ana tjetër, përveç kësaj dosje, ka patur edhe një seancë që është zhvilluar ditën e sotme në apelin e posaçëm që ka të bëjë pikërisht me incineratorin e Fierit. Duhet thënë që kanë mbaruar të gjitha konkluzionet me incineratorin e Fierit, ndërkohë që apeli i posaçëm caktoi datën 19 dhjetor në orën 14 për të bërë shpalljen e vendimit për të gjithë personat e cilat janë dënuar nga ana e gjykatës së posaçme antikorrupsion. Duhet thënë që nga incineratori i Fierit vetëm tre persona, po themi, në shkallë të parë kanë marrë pafajësi. Në mesin e tyre janë Arben Dervisha, Juli Mera dhe Ariola Kodra, për të cilën në fakt duhet parë në seancën 19 dhjetorit nëse në rast apeli i posaçëm do të lënë në fuqi pafajësinë për këta të tre, siç ka vendosur gjykata e posaçme, apo nëse do të ketë një vendimarrje tjetër, siç pati në fakt edhe me Alçi Bllakun, për të cilin mori pafajësi nga shkalla e parë, por u dënua nga apeli i posaçëm, po ashtu për të parë nëse do të lënë në fuqi të gjitha dënimet që janë dhënë nga shkalla e parë. Për shembull, për Lefter Kokën, shkalla e parë e dënoi të fundit me 10 vite burg, me 6 vite 8 muaj me gjykim të shkurtuar, Alçi Bllakun me 4 vite me 2 vite 8 muaj burg, dhe si dhe persona të tjerë, po themi, antar të komisionit vlerësimit të ofertave, të cilët nuk po i përmend tani për shkak se janë shumë, po themi, dhe do vetë për të parë nëse apeli, siç thash, do të lënë në fuqi këtë vendim që është dhënë vitin e kaluar, në vitin 2023, nga gjykata e shkallës së parë, apo nëse do të ketë një vendimarrje tjetër. Pra siç edhe shihet, ka qenë një kohë gjatë, që ka zgjatur, po themi, për shumë muaj ky proces i incineratorit të Fierit në apelin e posaçëm, ndërkohë që ditën e sotme përfunduan të gjitha konkluzionet nga ana e avokatëve, ndërkohë që këta të fundit kërkuan pafajësi për të gjithë klientët që mbrojnë në këtë proces. E qërë nërko, Alkjeta, do të ketë gjithashtu dhe një tubim nga mbështetësit e zotit Meta, qëfar pritë të ndodhë? Po,
në fakt Gjoj do të mbahet siç dihet një protestë ditën e premte në datën 6 dhjetor përpara prokurorisë së posaçme antikorrupsion, do të jenë mbështetësit e zotit Meta, të cilat do të mblidhen këtu për të protestuar në një farë mënyrë për vendimin që ka marrë gjykata e posaçme antikorrupsion për të lënë në burg ish presidentin e vendit Ilir Meta, ndaj i cili në fakt akuzohet për kryerjen e 3 vervave penale, për pasnim parash, për korrupsion të kryer në 3 raste, si edhe për mosdeklarim për fshehje apo për fshehje të pasurisë që kemi raportuar edhe më herët, për rrëtimet që po kryen ende prokuria posaçme antikorrupsion për dosjen Chase Dia, për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për hetimin pasuror që nisi për çiftin Meta, kryemadhi, një dosje apo thjesht një hetim për të cilin në fakt ka edhe një masë sigurie siç dihet për zonja Monika Kryemadhi, ajo e detyrimit për të paraqitur, e cila në fakt po hetohet nga SPAK-u, po për të njëjtat akuza për të cilat janë ngritur ndaj zotit Meta, duke qenë se ky vendim po themi u la në fuqi apo u vlerësua si i ligjshëm nga ana e gjyqtarit të hetimit para prak e arrestit në burg nga zotit Meta, dhe ishte një vendim vendimi i cili u la në fuqi po ashtu nga gjyqtarja e apelit të posaçëm Igerta Hysi, pra la në fuqi vendimin e shkallës së parë për ta lënë zotin Meta në burg. Në ky fundit një herë patë një qëndrim në rrjetet sociale duke kërkuar mbështetjes të vetë të distancohen nga çdo lloj proteste që mund të mbanin përpara prokurisë posaçme antikorrupsion, por në momentin që prokuria posaçme solli një njoftim zyrtar ku bëri me dije se me kërkesë të këtij organi të akuzës gjykata posaçme kishte sekuestruar dy vila të cilat janë në emër të zonjës Monika Kryemadhi dhe të Fatimes Kryemadhi, zoti Meta ndryshoi qëndrim duke kërkuar apo duke i bërë thirrje mbështetjes vetë të tij të organizonin apo të organizojnë apo të mblidheshin në një protest pikërisht për, po themi në një farë mënyre, për arrestimin e tij dhe për vendimin për ta lënë të fundit në qelin. Nga ana tjetër, siç e thamë edhe në ditën e djeshme, zonja Kryemadhi u distancua nga kjo protestë që do të mbahet në datë 6 dhjetor përpara prokurisë posaçme antikorrupsion, duke thënë që në një farë mënyrë, pa duke bërë ironi, që ajo nuk merret më me politike, po ashtu edhe zoti Berisha mbajti të njëjtin qëndrim ditën e djeshme gjatë një prononcimi për mediat, duke thënë që distancohet nga kjo protestë që do të zhvillohet në datë 6 dhjetor, por do të mbetet për të parë se cilët do të jenë personat që do të paraqiten në datë 6 dhjetor, nëse do të ketë një pressmarrje të madhe apo nëse do të jenë, po themi, të pakt personat që do të mblidhen në mbështetjet e zotit Meta, e nëse do të jenë, po themi, pjesëtarët e Partisë Ilirisë, ata të cilët do dalin, po themi, në një farë mënyrë në mbështetje të zotit Meta, i cili si shtashe për datës 21 tetor, po mbahet në qelin e paraburgimit lidhur me hetime që përkryen prokuria posaçme antikorrupsion, hetime në fakt që u kryen nga prokurori Sotif Klapin, nga zoti Arben Graja, por edhe nga kryeri prokurisë posaçme antikorrupsion Altin Dumani, dhe çështje po themi që u denoncuan, siç e kemi raportuar edhe më herët, nga ish deputeti Alit Valterin, nga Romeo Kara, por edhe nga avokati Ida Beqiri, të cilët janë u kallëzuan disa kohë më parë dhe u bashkuan në një të vetme nga këta tre prokurorë të posaçëm, duke qenë se u gjetën element të ngjashëm, po themi, dhe që çojnë në bashkimin e dosjeve dhe që çojnë në urdhër arrestin për zotin Meta në datë 21, pra siç thash, ku ky fundit qëndron ende në qelinë e paraburgimit në përfundim të mbylljes së këtyre hetimeve, apo ndoshta me shpresën, po themi, nëse do të ketë një ndryshim të masës së sigurisë nga ana e shkallës së tretë gjyqësore tashmë, pasi do pritet për të zbardhur vendimi i apelit të posaçëm në mënyrë që zoti Meta apo dhe zonja Kryemadhi ta çojnë këtë çështje në gjykatën e lartë, e cila do të jetë kjo gjykatë e cila do të vendosë, po themi, nëse do të lërë në fuqi po këtë vendim apo nëse do të ketë një ndryshim të saj në shkallën e tretë të gjyqtoj gjyqësorit. E qartë, faleminderit, Elketa. Mirë, që do të shkojmë publicitet, kthehemi pas pak.